Katastrofa që përshohim të nashpërfaqet në formë kaskade nga do, fillet i ka diku tjetër për datën e paraqitjes e ka para 6 muajsh më 3 qershor. E ka pra formën e një qeverisi e jashtë demokracisë dhe jashtë legitimitetit, që nuk i përgjigjet askujt dhe që nuk qëndron për asgjë. Një qeveri në munges, një asgjësim i qeverisjes dhe një individi bërë deputet me dënim e burgim një vit e gjysmë, një vit e një muaj e që e ka e që e përbën votën e 61. Andaj dhe si e tilë që në origjin janë nisë me heqin e reciprocitetet me Serbinë si veprim të parë. Më njanon me njëherë punën për vetingun në drejtësi e siguri, i heqë të gjitha masat parandaluse ndaj pandemisë. E shpërbën me njëherë punën e nisur nga bordet e ndërmarje publike dhe trimron keqbërësit brenda e për rreth tyre. Për 6 muaj asë një bord nuk është zgjedhur qyshe si duhet e asë një kryeshef ekzekutiv. Qeverisë ju vodhë hesari, ju vodhë kasaforta, i aullën buxhetin FSK-s, e zhdukën task forcën antikorupcion, ju akmarën kryeshefit të Trepqës, drejtorit policisë, drejtorit të ATK-s, drejtorit të doganave, kryeshefit të Kostit, por jo për ndonjë parim qeverisës apo etik, apo moral ligjor, veç për rokada plotësisht konjunkturale e klienteliste. Dhe gënyen me gjëja rimëkëmbjen, ku po ja marrin kursimet nga puna për pensionin si kamuflim për ndihmë ekonomike, duke e kthyer në pretekst për t'ja hequr tantiemën e taksat tajkunve që kanë ngulfatur oksigjenin e shoqërisë, shtetit dhe vendit. Kjo qeverisje në mungesë i bëri 6 muaj, duke folur më shumë për karriken e presidentit se sa për jetët që po shuhen çdo ditë dhe për frymarrjen e munguar spitaleve tona. Pa votë në kuvend, pa politikë, pa legitimitet, pa moral dhe pa njerëzillëk, por të gjithë bashkë kundër, siç thonë, rrëshqitjes në zgjedhje, sepse për ta demokracia është rrëshqitje, është shkarje, pra kjo është dalje nga kaosi katastrofës në gjendjen e qeverisjes me votë e sipas votës. E si duket ndryshe katastrofë për pos, si sjellja vendimet e qeverisja juaj, si do të mund tjetë ndryshe pra katastrofa për pos kësaj.